Mbrëmjen e gjeshme, Bearti deklaroi se është ndarë nga Teja për të mos u ribashkuar më kurrë. Ai nuk zbuloi asnjë arsye konkrete, duke i lënë ndjekësit shumë kurioz. Gjithçka ka marrë fund, u shpreh ai. Po ashtu, ai publikoi dhe një shprehje thumbuese ku thuhej: "Nuk mund të fitosh kurrë një argument me një person negativ. Ata dëgjojnë vetëm çfarë u leverdis dhe dëgjojnë vetëm për të përgjigjur." Së fundmi, Teja ka reaguar ndaj deklaratës së tij. Ajo ka publikuar një Instastory një video të fjalimit të politikanes Sara Hanson Young, e cila mes të tjera shprehet: "Burrat e vërtet nuk i shajnë dhe kërcënojnë gratë, nuk i silmojnë dhe nuk i bëjnë të ndihen të bullizuara." Ajo thot se këto burra nuk janë të prerë për ta quajtur veten burrë.